Në kohët e sotme, kur shumë njerëz janë në kërkim të perfeksionit, kalorit janë si gogoli. Kalorit janë një term me të cilën abuzohet shumë, sidomos për njerëzit që ka nevojë të dobësohen. Ekspertët sqarojnë se kalorit janë shumë më tepër se një njësi mace e një ushqimi që të shëndosh. Në terma ushqimor, kalorit janë sasia energjisë që ofron një ushqim. Sa kalori ju nevojiten në ditë? Sipas udhërrëfyesve të Departamentit të Ushqimit në Shtetet e Bashkuara, një grua ka nevojë për 1600 deri në 2400 kalori në ditë. Burrat nga ana tjetër kanë nevojë për 2000 deri në 3000 kalori në ditë. Sidoqoftë, sasia e saktë e kalorive për një njeri është në varësi të këtyre faktorëve: mosha, pesha, gjatësia, stili jetesës, shëndeti, aktiviteti fizik. Me kalimin e moshës, ritmi i metabolizmit të njerëzit ngadalësohet shumë. Kjo pakëson nevojën e njerëzit për energji. Për shembull, vajzat nga 19 deri në 25 vjeç kanë nevojë për deri në 2000 kalori në ditë. Pas moshës 51 vjeçare, sasia e nevojshme kalorive zbret në 1600. Trupi i njerëzit ka nevojë për energji që të funksionojë. 20% e energjisë që marrim nga ushqimet janë të nevojshme për trurin. Pjesa tjetër është për funksionet bazë, si që është qarkullimi i gjakut, tretja dhe frymëmarrja. Ekspertët thonë se njeriu duhet të dië kalori edhe duke ngrënë shëndetshëm, pa qenë domosdoshmërisht në dietë. Mëngjesi duhet ngrënë rregullisht. Sigurohuni që të konsumoni proteina për një ngopje më të gjatë. Vaktet e tjera të ditës duhet të jenë të rregullta, pasi sot do të humbisni më shumë kalori.